Krye negociatori I BE-s për Brexit, Michel Barnier, deklaroi se negociatet mbi marrëdhëniet e ardhshme mes Unionit e Mbretërisë së Bashkuar janë të vështira, por refuzoi të komentonte zërat se Britania po përgatit një legjislacion për të tejkaluar disa pjesë të marrëveshjes së divorcit. Çfarë mund të them? Mund të them se mbetemi shqetësuar. Nuk kemi arritur ende në raundin e fundit që fillon këtë javë dhe kemi raunde të tjera në shtator dhe tetor. Isha në Londër sërish javën e kaluar dhe mund të them se këto janë negociata të vështira, sepse pala britanike do të sigurojë më të mirën. Në atë që mund të shënoj pikën e kthesës në sagën 4-vjeçare të Brexit, Financial Times raportoi se Britania mund të hedhë poshtë pjesën ndërmuese të marrëveshjes së tërheqjes arritur vitin e kaluar, nëse bloku nuk bie dakord për një marrëveshje për tregtinë e lirë brenda 15 tetorit. Paralelisht, ministri britanik Matt Hancock ka deklaruar po të hënës se Londra do të jetë në gjendje të lëvizë përpara edhe nëse nuk arrihet një marrëveshje. Po, është e mundur sepse ne kemi një akord. Çështja është a do të mund të arrijmë një marrëveshje afatgjatë për tregtin, për të cilën jam optimist. Qeveria e kryeministrit Boris Johnson raportohet se po planifikon një legjislacion të ri për të anashkaluar pjesë të marrëveshjes së tërheqjes të nënshkruar në janar, duke vënë në rrezik të gjithë traktatin dhe duke krijuar përplasje për Irlandën e Veriut.